që se në fund të qërshuat është asociacioni mere ose leje, pra kjo e din fort mirë se qka është në tavolinë e besedimeve, dhe pikrish për t'i ikur mundësis e ndonje konfrontimit me politikën e t'i temperansme, me një politikë destruktive dhe nacionaliste të shfrenuar, a jep dorheqe dhe kështu ishë për të karierës e ti, në anën tjetër kemi një shtetë pa qeverise, një shtetë të odheqe nga Aleksandr Vulini, ku si rezultat mund presim aktivitetet të caktura edhe në Mitrovicin dhe Veriut, në Malin e Zi, sepse me 14 ose me 16 të qeshur kemi zhjithë në Malin e Zi. Pro, kja e dëshmon faktin që Serbia tani më ka hynë në stazën e krijimit të saj të serba po doktrinës shtetërore, më të sinë është duke e frymzuar një nacionalizm të shfrenuar, po bota serbe, sepse Esmeralda në shoftë se i referoni anketimeve nga Institutet e Caktura Ndërkombëtare, mbi 85% të qytetarëve serb e mbështesin Vladimir Putinin. Pra, kjo të tregon edhe njëherë atë potencialin e tij doktrinar që të ka mbillur në Serbi, në mbështetjet e caktura, kauzat e caktura, në pengimin e arritjes në Kosovë drejt integrimeve euroatlantike.